Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë Malësinë e Madhe, Tonin Marinaj, në takimin e radhës se kishte me të rinjtë e kësaj zone. U, si fillim, fjalën e mori kryetari i Fresh për Malësinë e Madhe, Elsa Medmukaj. Falënderim i parë me veçanë që them sot në emër Fresh dhe nga Malësinë e Madhe, shkon për kryeministrin e Republikës Shqipërisë, që na ka mësuar kandidaturën me të mirë dhe me të përshirë. Është momenti dur, është koha dur, është qjellja dur, është vendi dur, dhe është kandidati dur për nga qonë atë si të dërimin e dur. Më pas i ftuar në këtë takim, ka qenë futbollisti i kombëtarës shqiptare, Elsaid Hysaj, i cili deklaroi mbështetjen për Marinaj. Besoj që gjithë njihni për personin që është, dhe thonë që ka rritë, ka pa rritë të majë, dhe besoj që e meritan votën. Në batë qepë që ka marrë to, sepse kam dhe e kushërinë të më Hysen Hysen, që jurej gjithat mirat, që kam votoni Toninin, se këni përdejtë për parë. Më pas studentët Alfred Guraj dhe kandidatja Partisë Socialiste për Këshillin Bashkiak, Tereziana Kalaj, shprehën arsyen pse duhet votuar Marinaj. Janë këtu para jush, si përfaqësues e rinisë së Malësinë Madhe, në mbështetje të kryetarit tonë punëtor, injetoz, ndërsa ne të gjithë këtu jemi mbledhur, që këtu me votën tonë, ta quajmë atë drejt fitores së sigurt. 21 qershor, do fitojmë fitoren tonë, dhe do kemi kryetarin tonë të nderuar, i cili do të më përkrahë gjithmonë. Nga ana ti, kandidati i Partisë Socialiste Marinaj deklaroi se rinia është shpresa e së ardhmes dhe me rinin do të ndryshojë edhe Malësia e Madhe. Unë kam përfshirë në programin tim përmirësimin e ambienteve të mesimanjes, ngritjen e klasave të kualifikuara në shkollat e mesme, me qëllim që të rinjit të mund të marrin edukimin në profesione të ndryshme, krahas edukimit të përgjithshëm. Mund të mundësojmë bursa falas për nxënësit më të mirë. Me fondet e bashkisë për të rinjit do financojmë kurse e kualifikimi për mekanik, elektricist, hidrolik, administrator e tjerë. Kjo për qëllim që fuqia punëtore e cila do nëvejitet për zonën e lirë ekonomike të jetë e kualifikuar dhe vendase. Me financime nga burimet të ndryshme dhe fondet e bashkisë, brenda mundësive reale të saj, brenda mandatit 4 vjeçar, do ndërtojmë shtëpi kulturë dhe kinema në komplekt.